Përshëndes Xhanetën dhe Rolandin. Unë sigurisht i kam takuar shpesh në këtë periudhë. Nuk kemi arritur dot privatisht që ta zgjidhim. Problematika në fakt nuk qëndron vetëm në këtë dyshim të Xhanetës, por është më i thellë dyshimi i Xhanetës dhe këtë tani do ta lë Xhanetën të na i thotë. Nuk është as fakt e vërtetë ajo që thotë. Si, tani, është e vërtet apo jo, ju e pohuat, zotri, biles më vutë dhe mua në pozitë vështirë, arditi u bashkua me ju, pa tjetër, se sigurisht, brënda lojë të bashkoni, matja tani, zotë një një moshën, tani, matja moshën, nuk jam mas, do, nuk jam mas, do, pa tjetër, por, unë nisem nga mosha që shof në letra. Unë vërtet mund t'jem në mosh, por unë jam jaftë, për noj, kem e duar. Unë edhe sot tipi kamion i boti, i pën kamionit. Po mimo shumë mirë që unon këmbeduar. Shumë mirë, nuk po them gjë. Jo, po më shkurton jetën, vëlla. Jo, re, jo, s'po shkurton. Tani, pse po ta shkurton jetën, zoti Roland, edhe njerë. Se më vjen keq për gjuhën që përdorni. A të ka shërbyer. Jam cëmurur nga jo, jam për me tension. Jam për me prostat. Jo, re, jo, s'të kanë bërë, të kanë bërë. Koka jote, koka jote që nuk dëgjon. Pra ndaj e bërë me tension. Atere, ku është problemi? Xhaneta, këtë e kuptuam, juve keni një dyshim që zotria të tëra këto veprime i bën iniciuar nga një zonjë tjetër, apo jo? Të cilën e kemi akoma... Nuk është e vërtet fare, unë nuk e besoj. Nuk është e vërtet fare. Pra ju nuk keni asë një zonjë tjetër përveç Xhanetës. Dhe mëndërisht, por atë gjë unë e edhe poshtë. Atëre, kartën dhe pashaportën, zotri, pse janë banë zonjës? Kartën e identitetit dhe pashaportën. Të lutëm tani, pse janë banë? Keni të tua i tjuve, pashaportë edhe kartë, se janë banë dhe zonjës? Ja kam bakër dhe të vazhdojnë, janë bajë pashaportë dhe kartë e identitetit, sepse në qovë sa jo do jetë gati për të bërë një divorcë sot, mas 50 vjetësh me mua, atëre unë do t'ja hapë, kur të ndajem nga jo. Po pse janë banë? Dhe sa jo tjetë me mua, do rikëtu, zonjëni. Se e re, qa jeti që je purdra, kush jeti? Sepse u bia punoja, i bia botës për qarkë, edhe ajo rritë shpime kalamajnë. Po shumë, atë zjedhje kishin bërë ju. Të mbaja me të lare, me të shplare, mirje kamionin si kur e kishin shti. E kishin për detyrë, jo një kamion, po tre kamiona. Tre kamion? I mora kamionët se punova vetë, nuk mi dhe ti legët. Po po, përfundoj, po kalamajt, kushti dit? Në të rogën që mire në roba qepsime, kushti dit i kalamajt, këtu më thuaj mua. Kushti mbajti? Ishte 97-a, ishte lufta tere, kohë demokratisë. Në përluft, zonja, një kam ikur, kam arrugët. Me kërria. Po mimo shumë mirë, po themi që keni shërbyrë familjes. Edhe tania ju t'akuzoj në këtë mënyrë, unë nuk jam... Po se si duket, shikon që ju jeni pak indiferent a i saj në këtë moshë. Jam indiferent se kemi 4 vjetë, zonja, një që ajo ka këthyër kurizin. Tani unë që do be? Unë jam burë, kam nevoj. Je burë, ke nevoj, rizjesh për të denjë. Nuk më ndjenë. Nevojat ku i kryeni, normalisht? Më të thuaj, ku do vejtë? Po, ja pra ja, nevojat ku i kryeni, se prandaj të zonja. Pra juve, si duket, keni gjetur një zgjidhje tjetër. Duhet ja pranoni zonjës të, se sa po e pranuat vetani. Keni 4 vjetë që me zonjën, s'keni mardhënje, gabim në fakt, sepse këto janë dhe gabimet që ndodhin brënda qiftit. Normalisht, Xhaneta, juve, është më mirë të komunikoni se sa ti këtheni kurizin burit. Zonja e një ka ardhë nga jo kjo gjë, kjo ftoja. Sepse kam mendësi... Se ka ardhur kjo, se qërë ka ndodhur, se unë kam ca letra ku, se ka ndodhur e gjithë kjo? Neve kishim një shpi, po, edhe më ka ngritur këshu zgupti, si i thonë. Po ta shpi e kishe ti, shpine kam bërë vetë. Qyshe ke bërë vetë shpi? Ja, sa dja ta themu si e kam bërë vetë shpi. Edhe më ka marë në Tiran këshu urgjen. Se? Se ishim fëmis, do në të të punon të në Tiran, do të të hapë të trekti kjo, trektari mafkjo, që i kam baruar gjitha. As të rekti nuk pa me sy, as një gjë, as shpi, as një gjë. Me pun, me të gjitha, i falimentoj. Ty së kam bukuar gjë, në shpi, je me të gjëra, me të gjitha. Ku po jeton? Po jeton me qëra. Po mirë me qëra, me qëra jetoj gjithë. He? Me qëra jetoj gjithë. Po në që se ke pasu shpi, o zotri, ti s'kep të vjen me qëra në Tiran. Se që është që zidhje, tani, ke pasu gjithë të si përfaqe këtu. Pra 200 metra katror dhe 160 metra katror, 360 metra katror, po të lutëm tani. Po mirë, jo, si i ke bler vetë? Kur i ke bler vetë? Një pjesë të shpis, një pjesë të shpis. Edhe shpin që t'ka dhe në babaj, edhe tokën që blem nga kushuriri jotë, 4 milion lek. Një pjesë të shpis, unë e kam nga babaj edhe nga dy motrat që ne i kam përdurat. Pasaj kemi bler një pjesë, një truat tjetë, ta kanë bërdurat, ta kanë bërdurat, se si kanë bërdurat zonjës, ta kanë bërdurat të më ty, apo jo? Po tani, unë jam vlajë.
Po mirë, edhe kjo është gruaja e vllajt, tani ç'është? Po jam gurvari aty. O zonja Eni, unat prindrit dhe të tërë ja dhurojnë vetëm fëmijës, apo dhe vllajt. Pse mo gratë ku janë gratë? Po tani ç'të themi, ja na ka. Gratë rrim mbrapa dere gratë. Oh, gratë, po, rrim mbrapa dere. Ka bën sot i burra. Ai shky, jam burra, ne ne duhet jemi, ne marrim vesh. Ku na doli për gjigje në zotë tim, ke dhe gruan bashkë. Ku na doli në të mëndjën të ndërë. Ti shplajmë ne. I kënë kalë jo, mos lajmë shplati, dakord jam me ty, por fakti është që sa po the, që ma dhuruan motrat dhe prindrit, pjesën, sa pjesë të kanë dhuruar, zotëri? Tani unë nuk e marrë vesh tjerë, qaj një të kjo në prone, një të katërte. Në prone që më kanë dhuruar prindrit dhe motrat tua. Jam shumë të lutem, ajo hynë sepse është njeriu që banon me ju, prej sa vitesh? Po, kemi 25 vjetë. Po, 25 vjetë, është një jetë. Po, është tjetërsuar edhe, qatë. Jam tjetërsuar se këshumë ke bërtin, ke pru në këtë gjendje. Zonja Eni, kjo me thonë gjera kotë, qikon në endra natë edhe fillon gjithë ditën me ejnë. Qikon në endra dhe ikën nga shpia ti. Unë kam ikën nga shpia se kam kjerë punë. Edhe sot vazhdoj punoj. Vazhdojnë punon, po, sepse jam jafë, ti rri shpi dhe i ke të vijgjera të gati ati. Edhe mua më ke haruar. Ja, shikon si fletë të zonjene. Kam të drejt që flasë, kam një të drejt që flasë.